Qendra kulturore Lazgush për Adecin bashkëpunim me shoqatën Ungruaja dhe nxënësit e shkollës nëntëvjeçare Koligusha në qytet organizuan shfaqjen teatrore për fëmijë Princesha e Kaltër dhe Amaneti Mbretit të Bardh. Autori i saj Dorian Leka tha se pjesa e tij përcolli mesazhin ndërgjegjësues për mbrojtjen dhe dashurinë ndaj natyrës sonë e mjedisit ku jetojmë për ta bërë tokën një vend sa më të sigurt. Regjia e shfaqjes erdhi nga Desara Xhangolli. Loja e bukur e artistëve të vegjël rrëmbeu duart trokitjet e spektatorëve të shumë në sallë. Ideja për realizimin e kësaj shfaqje erdhi nga Afroviti Gusho.